Por ta quash dështim nga pozitat e grupit projektues dhe miratues të saj, do të thotë të mos shohësh më larg ditës së sotme, të mos llogarisësh përtej kostove aktuale dhe të mos vlerësosh më shumë sesa komoditetin tënd. Ndërkohë që unë kam qenë dhe mbetem kokëfortë në mbrojtjen e bindjeve të mia, jam gjithnjë më pak rezistent ndaj mundësisë që ta kem gabim. Por jam i interesuar të kuptoj kur kam gabuar, ku kam gabuar, që do thotë se kam problem të pranoj gabime. Kjo është provë e sigurt që nuk jam më i ri. Por sinqerisht jo vetëm që nuk gjej, nuk e gjej asnjë arsye strategjike për ta pranuar opinionin se reforma në drejtësi ka dështuar dhe aspak për kokëfortësi, po e them prapë këtu mbas gjithë këtyre që thashë, 100 herë të kthehesha mbrapsht, 100 herë do zgjidhja reformën në drejtësi me të gjitha të mirat dhe të këqijat e ardhura prej saj, krahasimisht me alternativën, atë batakun e llahtarshëm, pa asnjë dritë të ardhmeje, pa asnjë shans për të marrë respektin e askujt dhe pa asnjë mundësi për t'u ndjerë i respektuar në rast se larg qoftë rruga të çonte nga ajo derë. Nuk i hedh unë poshtë shqetësimet që ndanë me mua shokët në fjalë apo gjithçka që ju ndani mes jush për problematikën e mprehtë të këtyre efekteve anësore në jetësimin e pavarësisë së drejtësisë. Ashtu sikundër unë e respektoj shumë për hir të vërtetës edhe pse nuk e ndaj opinionin e atyre që janë thellësisht të zhgënjyer dhe që e thonë publikisht nëpër media si aktorë mediatikë. Por ka një gjë që nëse gjithë tjerët mundet vetëm të konstatojnë, duke shkuar nga ekstremi i hosanave për drejtësinë që vret dhe pret, me gjyq pa gjyq, me prova pa prova, me drejt pa drejt, nuk ka asnjë rëndësi, sepse rëndësi ka të vriten e të priten sa më shumë njerëz tek ekstremi i deklarimit të dështimit të reformës në drejtësi, detyra jonë është të udhëheqim, duke qeverisur sa më mirë çdo ditë, pa u ndikuar në këtë proces nga hyrje-daljet e drejtësisë në territorin që Kushtetuta na e ka njohur si hapësirë të pavarësisë sonë, si dhe duke reformuar dhe përmirësuar në më tej kuadrin ligjor të Republikës së Shqipërisë, pa e harruar ama asnjë çast se konteksti krejt i ri historik i negociatave të anëtarësimit na detyron të mbajmë pesha gjithnjë dhe më të mëdha në aspektin e përafrimit të ligjeve tona me ato të Bashkimit Evropian, por dhe na jep mundësinë që të përfitojmë nga eksperienca dhe ekspertiza më e kualifikuar në çdo fushë të interesit tonë dhe sidomos në fushën e shtetit të së drejtës. Kush në radhët tona mendon sot se reforma në drejtësi ka dështuar, sepse dje ka menduar që ajo do zbatohej pa gjak, pa lot, pa djersë, në radhë të parë brenda familjes tonë politike, duhet ta gjejë te vetja fajin që ka qenë dritëshkurtër. Ndërsa kujt është duke menduar se unë po i them këto fjalë pa i besuar as vetë, apo se kështu i do drutë mushka e Europës, ju them kthehuni tek fjalët e mia shumë herë më parë për drejtësinë. Para miratimit, gjatë miratimit dhe pas miratimit të reformës dhe pa filluar fare ky përshkallëzimi i pritshëm i viteve të fundit. E kam thënë dhe herë të tjera unë që nga të gjitha reformat që bën politika, kjo e drejtësisë kur është e vërtetë, është më e rënda, sepse lidhet drejtpërdrejt me lëkurën e politikës. Prandaj nuk u bë kurrë një reformë e vërtetë në drejtësi. Dhe prandaj nuk pati kurrë drejtësi në Shqipëri dhe prandaj as kurrë asnjëherë nuk e panë shqiptarët një njeri me pushtet të shkonte para drejtësisë qysh nga viti 1912 deri kur ne së bashku, unë me ju, vendosëm të bëjmë reformën e vërtetë duke hyrë detit në këmbë. Dhe e bëmë. E bëmë sepse o e bënim ne këtu o s'e bënte dot askush tjetër. Njësoj si Shqipërinë 2030 në BE, o e bëjmë ne o askush tjetër s'e bën dot. Shikojini vetë rreth e rrotull. Që nga hunjtë e vjetër dhe të thyer që juve që shkoni e hyni nëpër zyrat e Kuvendit i takoni përditë korridoreve, tek filizat e rinj dhe të shtrembër që i keni nga ana tjetër e bulevardit poshtë dritares time, e deri tek ballisti Agron dhe komunisti Arlind, që i mbajnë sytë të gjithë ke stacioni i trenit, duke pritur që SPAK-u t'i hapë rrugën njërit për kotecin e pulave qyl, tjetrit për kasollën e Kaligatit me yll. Unë nuk dua ta relativizoj problematikën e mprehtë, shumë të mprehtë të efekteve anësore të reformës në drejtësi, Përkundrazi, por dua që të sigurohem se të gjithë ne këtu do ta mbajmë shumë fort parasysh beben përpara se sa të derdhim ujin e pistë, që do ta derdhim. Sepse Reforma në drejtësi është një investim strategjik i Partisë Socialiste të Shqipërisë për një ndryshim të pakthyeshëm historik në plot kuptimin e fjalës, si pavarësimi i drejtësisë dhe çdo diskutim, reflektim apo vendim i yni si ligjvënës që zotërojmë jo rastësisht Jo rastësisht. Thonë që kur populli zgjedh, populli ndjen. Dhe është ajo që populli ndjen që shtyn rezultatin në drejtime të caktuara që nganjëherë befasojnë të gjithë ata që i shikojnë gjërat nga lart dhe jo nga poshtë siç i sheh njeriu i zakonshëm. Por ne, si zotërues të kësaj shumice të cilësuar, në lidhje me sistemin e drejtësisë duhet të udhëhiqemi nga kjo e vërtetë e madhe. Dhe duhet t'i shërbejmë vetëm kësaj vërtete të madhe. Drejtësia e pavarur është investimi më i madh strategjik i Partisë Socialiste për të gjithë brezat që vijnë. Asnjë hap mbrapa, pavarësia e gjyqësorit nuk preket, vetëm forcohet, SPAK-u nuk preket, vetëm mbështetet, hapa përpara po, pa asnjë diskutim. Politika penale, procedurat penale, garancitë juridike për nëpunësit civilë, dënimet alternative, rivizimi i kufijve mes çështjeve penale dhe atyre administrative, se janë bërë si ato vijat e bardha që kanë vetëm namin, po jo nishanin, dhe natyrisht në radhën më të parë ngritja e piedestalit të shembur të prezumimit të pafajësisë, jo vetëm si parim universal i lirisë dhe drejtave të njeriut në një rend demokratik, po edhe si një domosdoshmëri shoqërore për një vend si yni, i cili ka dalë nga një traumë dehumanizimi si ajo e diktaturës së prokurorëve dhe gjykatësve të kohës së komunizmit, pasojat e të cilës luajnë ende sot rolin e tyre edhe në jetën e sotme institucionale të vendit, janë çështjet tona. Në radhë të parë, janë përgjegjësia jonë. Ata 58% shqiptarë dhe shqiptare që rrinë nëpër burgje pa gjyq janë çështja jonë dhe janë përgjegjësia jonë. Ai numër rrënqethës që e vendos Shqipërinë të parafundit, gjysëm hapi para Rusisë për raportin mes dënimeve dhe pafajësimeve, është çështja jonë, është përgjegjësia jonë. Dhe këto nuk na i merr dot askush. Këto nuk ia delegojmë dot askujt dhe për këto duhet t'i përgjigjemi ne në radhë të parë gjithkujt. Është një tematikë e vetëvendosur në rendin tonë të ditës. Prandaj jemi angazhuar si fillim me ministritë e Drejtësisë të Italisë dhe të Francës, na kanë vënë në dispozicion një rrjet ekspertësh më të mirët që ata kanë në fushën e politikës penale dhe të procedurave penale, me Këshillin e Europës, që po ashtu na ka vënë në dispozicion ekspertët e vet, për të hartuar një dokument ndryshimesh lidhur me procedurat penale, të cilin natyrisht do ta konsultojmë edhe me Komisionin Europian. Edhe draftin e ri të Kodit Penal, një punë kolosale e një grupi ekspertësh të pavarur nën udhëheqjen e drejtorit të Shkollës së Magjistraturës, profesor Arben Rakipit, pasi u reflektuan prej grupit edhe një lumë vërejtjesh të nxjerra nga konsultimi publik, do ta e kemi ndarë së bashku me ata që thashë, me mbështetjen e këtyre ministrive, si dhe të qeverisë së Holandës, e cila na ka vënë bujarisht në dispozicion një ekspert me shumë përvojë. Prandaj, të qëndrojmë tek fokusi, të përqendrohemi më shumë se asnjëherë tjetër tek punët tona dhe Si përfundim propozoj që marsin dhe nëntorin ne t'i bëjmë dy muaj të familjes sonë të madhe socialiste, që të rikthehemi tërësisht aty ku e kemi dhe burimin e fuqisë sonë, për të hapur një odë të dialogut të brendshëm me anëtarët e me simpatizantët tanë për gjithçka që ne duam të ndajmë me ta dhe për gjithçka ata duan të ndajnë me ne. Faleminderit shumë për durimin. Uroj dhe shpresoj që zgjatja e zakonshme e fjalës të mos ketë sjellë mërzi tek asnjëri prej jush. Faleminderit. Më fal, një gjë për për sa i përket kësaj teme, në fund mund të bëjmë një diskutim nëse dëshironi, ndërkohë që vazhdojmë me axhendën dhe me diskutimet sipas sektorëve. Pra jam edhe unë i gatshëm që të përgjigjem pyetjeve apo të dëgjoj cilindo që ka diçka për të thënë lidhur me gjithë sa thashë.